Federata Shqiptare e Tenisit tashmë do të ketë mbështetjen e kompanisë të sigurimit Sigma Inter Albanian Vig. Marrëveshja e bashkëpunimit u nënshkrua sot në qelinë qendrore të kompanisë, në praninë e drejtuesve të kompanisë Vig, të Federatës Shqiptare të Tenisit, si edhe të bashkëpunëtorëve të tyre dhe përfaqësues të medjave. Drejtori i përgjithshëm i Vig, Klajdi Qitozi, u shpreh se bizneset, përveç përfitueshmërisë, duhet të shikojnë dhe të kujdesen më shumë edhe për interesat e komunitetit. Bizneset përveç fitimit duhet të kujdesen më shumë për komunitetin. Ky sponsorizim është në vazhdim e sponsorizimit që ne si kompania Sigma Inter Albania kemi bërë gjatë vitit 2006 për sa i përket artit, kulturës dhe sot po sponsorizojmë dhe Federatën Shqiptare të Tenisit. Tenisi pavarësisht historiku të ti është një sport relativisht i ri në Shqipëri, por që po masivizohet goxha vitet e fundit sidomos për në brezat e ri. Sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Tenisit, Genci Çakçiri, duke falendëruar Civic për mbështetjen dhe besimin që po jep, nënvizoi se federata synon që ta bëjë tenisin një sport masiv në Shqipëri. Federata Shqiptare e Tenisit prej shumë vitesh po përpiqet gjithnjë për masivizimin e sportit të tenisit në Shqipëri, duke punuar më tepër me moshat e reja, me lojtarët më të mirë, më të spikatur dhe zhvillimin e sa më shumë veprimtarive. Jo vetëm veprimtari profesionale të tenisit, por dhe veprimtari masivizimi, si që janë aktivitete në shesh, aktivitete në përplazhe edhe tjerë. Në fund të ceremonisë në nënshkrimit, presidenti i Federatës Shqiptare të Tenisit, Edvin Lipohova, i dhuroi Klajdi Qitozit fanelën e përfaqësuesit shqiptare të tenisit, të firmosur me logon e kompanisë Sigma Inter Albanian Vig.